dhe kur nuk ishin non gratën de facto t'i lirë metës me atë damkën si spion i sigurimit të shtetit. Duke patur këto dyja, sigur të tërë, të mos lënë njëri tjetër pa bashkuar bashkë këta, kurën e kurës duke mundin këtë parti që është sot në pushtet. Kjo është komod, thëtë. Kjo është. I da edhi, janë komod që punojt me pushtetit. Pra, një dorë avani, një dorë baklava, komodje. Pse e kishte për juridikisht, po. Okej. Okay. Komodje, ne punon, politikisht për juridikisht. Ne punon me pushtetin e ne u bë komunist edhe Alibej, nipi i Satos, këtë kriminalit më të madh të luftës. A më ngjove, a më ngjove juve dhe mu keni marr fund, domethënë, në këtë gjë dhe ju nuk mbani veten tuaj. Ngjove që mbajtët veten s'keni gjë. A ngjove që thashë bë komunist apo që punon me pushtetin? Unë dhash vlerësimin. Punon me pushtetin. Vazhdorin është ju. Është komod dhe këtë i intereson pushtetin se ky është palë pushtetit. Ju vetëm merruni me biografi. Është palë pushtetit. Po vetëm që mos i mos na rrish. Luftë me mollin të erës me komunizëm edhe ku ishit te bishti Urës atë do të jeni. Po pse kur të intereson ty ideja të përmendë Ilirin si spion sigurimi? Si? Edhe unë nuk dashkë nuk merrem me spion. Nuk intereson mua po ka dal, ai doli, nuk është problemi se po e them unë. Kush e nxori? Edhe ti, kush e nxori? Autoriteti dosjeve. Po jo, s'ka nxjerr. Ajo që më nxori mua të pasurën po mua. Duhet të kërkosh dëm shpërblim. Ajo nxori.